Heraldikën e Kabashit. Qa është heraldika e Kabashit? Si e keni gjetur ju, si e keni zbuluar? E qik me fatë që e keni, se zbuloni shumë gjëra. Pasfaj, ju të gojë që unë jem në regjin nga Puka, dhe unë nga Kabashi i Pukës, por, tha, në kanë lënë testament print tonë, se gjatë kohës për ndërinës Osmanë e këna pas njëdhe me të në kohën e Shqipëri sta që këtu të rëpohën e luftë të dytë bëtore, dhe jemi dy degë të një lisi. Dhe unë këm pas testament nga baba me shkuë në Puk atje dhe me vizituë, ka që mërë ke bosas, me një enciklopedi botënore, që Kabashi është korruptimi fjallës Thebash, Theban, dhe se në kohën e formimit të doktrinës e krishterë monoteizmit, është themelu në lumin Nil, një vend, një qytet e vogël në djathtë, në Egjipt, me emni Kabash, dhe thotë se është lënë emni Kabash për me ditë se është besim monoteist nga korruptimi fjallës Thebash, se Theba është pagane. Theba është pagane, Kabashi është korruptimi, po qëllie ka me Egjiptin? Prandej, ne mënë të aty në majtë dy koncile, nga ka të marrë pjesë dhe apostull Pali dhe të tjerët, dhe kemi pastaj një Thebash, apo Kabash, e kemi në Troj, atje në Troj është Thebat që ka qenë odhes babaj i Andromas, grus Hektorit, Etioni, sepse ka pas Kroja, Troje ka pas princë, ka pas shumë princa ka pas, por ka pas mbret Priamin. Prandej, deshta me thonë me një fjallë që edhe atëherë kërë komponin që këri bi botënore që Kabash janë një vend i shenjë, dhe është pejtë kohës pelazge, ma lejkum has, Hekateon nga Mileti, një historien më i fuqishëm grek, i shekullit 5, ko thotë se në kofet e Epirit dhe të Macedonisë në një vend malor, ekziston një vend që quhet Kabash. Paska thënaj, e paska taks. Po. Dhe ma ndej, unë jem interesu edhe kom zvëllu para 15 vjetën e enciklopedia italiana, atë shtemen që është Bardezi, pra s'kishte ngjyra. S'kishte ngjyra. Dërsa këtë më ngjyrë është në zvoluën në Institutin Heraldikam në Rovë. Fantastike. Dëmë dhe në Kabashi është Theba. Kabashi është Theba, vetëm korruptimi fjallës Thebash. Kabash. Kuptoj. Po Theba me Egjiptin se lidha do të unë, po ndoshta duhet të rrigjoj dhe njëherë. Ndërko, profesor, ju përmëndit disa herë Trojën, Priamin, Hektorin e tjere tjere, a zëvënd Helena në librin të e dhe që mendim keni ju për figurën e saj, pra në përpamin historike, edhe qëndrimin moral të saj. Në i farë mënyre, sepse... Figura Helenës, unë e flasë vetëm, se nuk e më i meqëm, për plot njërës ma gjenison, por më ka bo jetë e tjilë, 25 jetë një stakive, edhe me dokumente e më konsultu që të mund me arkeolog, me etruskeolog, me paleontolog e tjera tjera, se në guzem me dalë sharlatan, të gjenë teorit të cilat jenë pabesushme. Se ju a kanë thënë këtë që jeni sharlatan, ju a kanë thënë njeri? Ku a kanë thënë dhe juve? Kus ju a kanë thënë? Zili Sharni? Me falin. Unë e kam shkruar librin për 6 vite, pej borimet para, dhe Helena, më si mpytë të Helena, po dalë të Helena, Helena në moshën 16 vjeqare është rëmbyrë nga Tezeo. Aja ka qenë e bia e Tyndarit, motër e Klint të Mestrës, dhe motër e Polukut dhe ndërgamenja. Por, se pas mitologjis, aja ka qenë e bia e Zeusit, e Zotit, sepse Leda ka pas mardhonje edhe me Tyndarin, me burën e vetë, edhe me Zotin, prende i Helena është e shenjë, ndërsa Klytemnestra toksore, e kështu mëra. Pra, aty thuhet, mandej, vlazit e saj, Polluku dhe Kastori, po, mdullem, Kastori, kanë shkua, kanë rëmbyje dhe kanë shiru nga Tezeo, kur Tezeo nuk ka qëllu aty prezent. Hera dytë është kërkua dora e saj nga Odiseo, por baba i saj, të ndari nuk e ka dhënë Odiseo, ndërsa me një lojnë olimpike, ku ka fitu Odiseo, atër vlau i të ndari i Kariusi, ja ka dhënë Penelopën Odiseo. Dhe Penelopa dhe Elena dhe këtë mjesë të kanë qenë qika gjëzëvarë. Dëmën, hera tret është martuë me Menelau, me mbret në Spartës, nërsa mandej është rëmbyën nga Parisi që qëtër Aleksandr, dëmën, dhe pas kësaj në kërë vritët Parisi në luftën e Trojës, aja martuat me Deifobin, me vlaun e Parisit. Dhe mandej, përësëri, kërë përëndër lufta Trojës, e qëla ka zëtë 10 vite, 8 mujë, 12 dit, ka përëndu në prill të vitit 1184, dikun ka 12-24 prill, shkujnë dokumentet historike, dhe prandej
nuk po flasin për moralin e saj, por po flas që aja ka qenë disa herë ka pas probleme. Domthonë që moshën 16-vjeçare po, domthonë është martu shpesh, domthonë se nga kjo llogari i biti jetë martu 4-5 herë. 4-5 herë, po. Po, prandaj ka dalë shpreh e famshme për Elenën, ka qenë shpreh labe, u plakë dhe dorsoqe, domthonë. Po, po.